Se gjuhën që do ta përdorim gjithmonë do të jetë një gjuhë e bashkëpunimit. Politika nuk ndërtohet mbi urrëtitjen dhe dashurinë, është e pamundshme pa u themeluar një koalicion. Letra i është drejtuar nga ana e kryeministrit vetëm lidhjes demokratike. Caktohen ulset e partive politike të prezantuara në Kuvendin e Republikës Kosovës edhe po ashtu bashkë me ta e diskutova skenarin për mbajtjen e mbledhjes e cila e themelon legjislaturën e 9 të Kuvendit tonë. Këtu kur jemi te qeveria, është e pamundshme pa u themeluar një koalicion i cili e krijon mazhorancën e aftë për me zgjedhë me 61 vota një qeveri të re. Prandaj gjitha pozicionet unë do ta kisha fut këto edhe pozicionin e kryetarit të Kuvendit të Republikës Kosovës i nënshtrohen këtij principi. Kjo është me siguri arsyeja pse ende nuk e kemi një emër të qartë sa i përket kryetarit të ardhshëm të Republikës Kosovës. Sa i përket letrës, mos ju mbetem borxh, letra me sa kam njohuri unë i është drejtuar nga ana e kryeministrit vetëm lidhjes demokratike të Kosovës, kurse gjuhën që do ta përdorim gjithmonë do të jetë një gjuhë e bashkëpunimit, e partneritetit, sepse ju mund ta merrni parasysh, mund ta merrni me mend tensionet dhe polarizimet e mëdha që ndodhin gjatë fushatës, e të cilat i kemi pas edhe gjatë legjislaturës së 8, por në fundit të gjithë zgjohemi një mëngjes, e shohim cili është rezultati i zgjedhjeve, edhe e kuptojmë që politika nuk ndërtohet mbi urrëtitjen dhe dashurinë, nuk është as urrëtitje as dashuri politika. Politika është me i kuptu interesat, po interesat cilat i përfaqësojmë nuk janë tonat personale, janë të Republikës Kosovës. Ne interesat kemi dalë këtu, ne i përfaqësojmë interesat e Kosovës. E kur jemi të interesat e shtetit, interesat e Republikës, nuk ka asnjë prej shprehjeve që i përdoret te. Këtu është vetëm bashkëpunimi, është përpjekja për me çu Kosovën përpara, së bashku, sepse veç nuk kemi mundësi. Dhe demokracia e politika e kërkon pikërisht këtë, që duke u bërë bashk të lidhen forcat dhe të vijë deri te një doktrinë e përbashkët e përfaqësimit të interesave të tona shtetërore.